është tashmë dihet, jo Stella Gugalla. S'është as e arrestuar pra, që të mos bën konfuzion te njerëzit, e shpjeguam, nuk është arrestuar. Është informuar. Stella Gugalla ishte një personazh periferik dhe ishte thjesht bashkëtuesja njërit prej tyre dhe ju vu emri tek inceneratori, po s'ka qenë as supermarket dhe gjë. Gjithë operacioni i inceneratorëve me historinë e famshme të mashtrimit është produkt i dy burrave, Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri, të cilët kush e di ku janë. Okej, do të jap politike deleguar. Do të jap mirëseardhjen Futratkës. Bravo, faleminderit që na u bashkuat. Duhet caktoj edhe diçka tjetër për publikun. I pyetur nga Birn, Spak, nuk ka dhënë sot asnjë përgjigje nëse kishte njoftim për dy personat e tjerë që janë ende në kërkim, Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto, ndërkohë që katë fundit janë të akuzuar edhe tek inceneratori Elbasanit, ku është akuzuar edhe Gugalla. Ka një pyetje tjetër për drejt për zonjën Açka. Dihet që inceneratori Elbasanit duhet shërbente jo vetëm për pastrimin e mbetjeve, por edhe për prodhimin e energjisë, gjë e cila nuk ka ndodhur. Prej kohësh është i fikur inceneratori, mbetjet vijnë nga 6 bashkitë e qarkut, kanë krijuar një mal të madh me plera në Elbasan në landfill. Keni një koment për ndalimin e Gugalles dhe çfarë po ndodh me dosjen e inceneratorëve aktualisht? Në fakt tani po flas për lajmin e Alda Klosit, ky është lajmi i sotëm. Kam përshtypjen që do të kemi shumë lajme këtë ditë. Madomendja për ditë të tëra do të kemi lajme që janë më shumë sipas teorisë së sepjes më shumë bëjnë tym se sa në fakt janë gjëra konkrete, siç edhe u shpjegua në studio. Stella Gugalla është thjesht një bulon, po themi, gjithë këtë mekanizmi për cilën ju keni folur, keni kushtuar emisione mbas emisionesh dhe që është një nga, po themi, një nga skandalet më të mëdha flas në 10 vitet e fundit në politik, por engas me këtë krahas saj është ky skandal i tjetër i me Conwell, i cili duhet normalisht është në po them në sa është skërmitur, domethënë është thjesht në fillimet tona ne kemi informacion shumë të limituar mbi këtë çështje, kështu që e mira e do që të hiqet vëmendje nga ky skandal i dytë shumë i madh i këtyre 10 viteve fundit, që është personali kryeministit. Ky është i gjithë qeverisë shqiptare, ky është personali kryeministit që të hiqet vëmendje nga këto dy skandale të ndaja, dalin këto, hidhen këto shashkat e vogla të cilët thjesht na marrin mendjen dhe na zënë në studio dhe na zënë debate televizive, por në fakt nuk nxjerrin asgjë. Çështja është Spak duhet dal me një, po them, me një deklaratë, edhe deri në çfarë janë hetimet të ç'lidhje ka Stella Gugalla në këtë histori që është sa për inceneratorin e Elbasanit, ai siç e dini, ai është thjesht një po them një, ku diun, një karabina. Një karabina, ai si ndërtesë, po flas veti inceneratori është thjesht një gjë metalike që nuk ka asnjë funksion, dhe janë miliona euro të cilat janë groposur aty, dhe Elbasani është dhe më i ndotur se çka kanë më parë. Nëse do kemi ekstradim, do ndihmonte kjo në hetimin e çështjes inceneratorëve, inceneratorit Elbasanit në mënyrë të veçantë? Ekstradimi kur personi vendoset përpara drejtësisë, përpara prokurorëve, atëherë normalisht fillojnë dalin detaje të reja, dëshmi të reja, fakte të reja, komunikime të reja dhe do ta ndihmonte shumë çështjen nëse do ekstradohet. Mos harojmë që ka gjithsesi gati një vit e gjysmë edhe mund të ketë punuar ndërkohë për të ndërtuar alibitë vetë. Absolutisht që po. Fakti që ajo është në Austri është e sigurt që çdo veprim e ka ndërmarrë me avokat dhe jemi përballë fakti që fillimisht do shqyrtohet kërkesa për azil dhe pa përfunduar e gjithë kërkesa deri në fund pa shkuar procesi deri në fund për kërkesën për azil për ekstradim, as nuk bëhet fjalë dhe kjo do marr prapë më shumë kohë, pasi dihet Austria është një vend i madh dhe nuk e ka problemin vetëm me Shqipërinë për problematikat të ngjashme, por dhe më probleme me vendet e tjera të lindjes që janë atje si persona që kanë qenë pjesë e bizneseve ose korporatave të mëdha në vendet e tyre, ashtu dhe politikanë të tjerë që janë që kërkohen në vendet e tyre për probleme me korrupsionin. Pra Stella Gugalla nuk është një precedent i vetëm në Austri. Kam përshtypjen që kjo do kërkoj shumë kohë dhe kam përshtypjen që është kam përshtypjen që është Stella Gugalla ka bërë një veprim shumë zgjuar dhe të instruktuar mjaft mirë nga avokatët e saj për të shkuar deri në fund kësaj historie e pa lagur. Por themi sa shumë kohë? Kemi një ide? Nuk e kam idenë, është e pamundur që të kemi një ide, pasi thash nuk kemi shumë precedent që ne të kemi një deduksion të saktë për ditur se ku do të shkojmë. Gjithsesi ajo që dim deri tani është që Stella Gugalla ka vajtur kërkoj azil politik në Austri, të presim se çdo ndodh. Edhe bia libia se duhet ta theksojmë mediat kur e kanë nxjerrë si fillim, e kanë nxjerrë gjithë si arrestim. Arrestohet, po edhe mundohen të sjerë. Pra nuk ka si arrestim, ka ish drejtuar vetë autoriteteve, ka vajtur të kërkoj azil, nëse i refuzohet, ekstradohet. Apo jo? Po. Kjo që s'ka ndodhur. Ose më sa kthehet mbrapa, sepse duhet të quajtur ekstradim. Kthehet mbrapa në vendin e origjinës, as ekstradim nuk quhet ky, se ndoshta do ishte dënuar ose. Do bëhet.
ekstradimi është për të dënuarit, nuk është për sajpërket ekstradimeve ne kemi mjaft probleme, ne do të kuptojmë që kemi personazhe shumë të fuqishëm votës krimi. Që mund të quhet dëbo. Altin, sa kërkon autoritetet ta ndalojnë arrestimin. Gjithatë ka një gjë. Okej, mos keni këtë termë. Vetëm një sekond. Sa i përket problemeve të ekstradimit, duhet ta dimë që Shqipëria ka një problem mjaft me këtë çështje. Ne kemi personazhe të votës krimi që janë arrestuar në vende si Dubai dhe kur vjen puna nuk janë ekstraduar sot në Shqipëri për shkak të ngërçeve ligjore, zvarritjeve, procedurave. Po, ndodhen edhe gjëra të tjera se Dubai ka një histori. Po kam përshtypjen që këtu do kenë shumë kohë procedurat, do marrin shumë kohë procedurat. Ndoshta ditët vijnë do të tepër kohë telloni. Absolutisht po, shumë shkurt, nuk pres as gjë të re nga kjo histori. Jo vetëm për shkak të kohës që do marri procedura, por faktit që njerëzit kyç të kësaj historie, tre pronarët inceneratore me cileve edhe Stella, ishin këtu dhe janë larguar nga Shqipëria disa ditë përpara se të dilte urdhra arrestit. Që do të thotë, unë s'dua të tregohem konspirativ, por ka një hije dyshimi që të çon tek një regji që përfundua në burg ata që duhej të përfundonin dhe tre aktorët kryesorë që kanë çelësin jo thjesht të inceneratorëve, por të gjithë historisë së madhe të mashtrimit, ku kanë shkuar, kush ka marrë, sa kanë marrë para nga ky thesi i madh, u lanë të ikin. Dhe patyshim ata nuk do të vinë. Historia e Stelës, historia e Stelës është një histori e hedhur për konsum publik sot me që duhet. Dhe nëse është plotësisht kështu, unë nuk ndjek e qardhje për mos çuarjen përpara të skandalit të inceneratorëve, sepse unë kam thënë dhe them, nëse do të çohet deri në fund skandali i inceneratorëve, qeveria bie brenda 24 orëve. Por ndihemi ke qardhur thellësisht për prokurorinë speciale nëse është futur në këtë valle, sepse kemi humbur ende pa inauguruar sistemin e ri të drejtësisë. Nëse ai njoftimi është hedhur në qarkullim për një arsye të caktuar politike për të shpërndar vëmendje e tjera si sot e flutura, nuk më vjen keq as për njoftimin, as për protestën, as për Megonin Gallin. Më vjen keq që po humbim drejtësinë dhe SPAK-u konfirmon që është pjesë e një mekanizmi të tërë propagande që shërben me këto njoftime apo me ca veprime që mund të bëjë në të ardhmen për të shpërndar vëmendjen. Nëse realisht do të ishte impenjuar për këtë çështje, Stelën e kishte këtu, Klodianin e kishte këtu, atë tjetrin mërtirin e kishte këtu dhe mund t'i kishte bërë të gjitha veprimet. Por preferoj të merret me ca zyrtar të dorës tretë. Ka shpresa se shpresa për zbardhjen e kësaj dosje? Në lidhje me këtë zonjë, opozita ka thënë disa herë dhe vend qëndrimin e saj e ka thënë më kështu që SPAK-u në një farë mënyrë ka pasur indicie se ku është ky person. Kështu ka pasur kohë të mjaftueshme për ta ndjekur pa që nevoja që të vim në këtë ditë sot dhe gjithë bëjmë habi që çfarë po ndodh në fakt, presim ekstradimin e saj, kur në fakt ka qenë shumë e thjeshtë. Po të optimiste për dosjen e inceneratorëve që do zbardhet? Nuk më them që jam pesimiste, por kam një far shpresë kam që fund fundit do të vihet një far drejtësie në këtë vend. Shpresoj. Okej, unë shpresoj. Se përdesa kam votuar vetingun, them se prap kam am nevojë të kem tem shpresë. Të shohim ç'do të ndodh, kjo ishte vetëm një nga episodet e sagës. Kjo është vetëm një nga episodet e sagës që kemi shumë kohë që trajtojmë dhe do vazhdojmë ta bëjmë. Do kalojmë publicitet, do flasim për temën e ditës, zhdukja e fëmijëve shqiptar. Kush po rrëmben fëmijët shqiptar? Sa të vërtet ka aty? Publicitet e rikthehemi.